Nëse doni ta shikoni Joni Dasheun si rall her, do të shikoni një foto kur takat nuk janë më në këmbën e saj dhe ajo nuk është thjesht në këtë pozicion klasik dhe të mirë. Nuk e di, o Jonita po. Çfarë bëni ju njerëzit e televizionit, i zmadhoni gjërat kaq shumë, domethënë për të bërë përshtypje. Po ti mund ta bësh dhe tani atë, s'ka asnjë gjë. Nuk ndodhi asnjë gjë. Nuk ndodhi asnjë gjë. Po thjesht un hipa mbi divan për të bërë një foto pak më. Absolutisht. Albi, të kam shumë xhan, asgjë nuk ndolli. E më që jam tek Albi dhe tek goca e bukur, kemi disa foto. Ishte një periudhë kur ishte shumë hermetike mu duk mua Jonida, të paktën me raportin me Albin, se me gocën kemi qenë shumë okay. Po pastaj kam qenë asnjë rast hermetike as shumë e hapur, por nejse gjithsesi. Jo, po me Albin shumë rrallë këtë shikonim foto. Po nuk i Zore... pëlqen, nuk i pëlqen Albit fotografi. Siko, tani si është kur të shohin Kristalin thon, "A Albi komplet." Është. Është një gjë që ditën e parë që e mora në dorë. Albi. Madje që kur isha gjithkohë së shtatzanis që bëja kontrole. Po. Kuptova që portreti i këtij fëmie, domethënë ekot katër dorë nuk kishte fare të bënte me mua. Pavarësisht se unë mendoj që ka filluar më ngjan nga pak. Ktu është Albi me flutur kishte shkuar ti dhe me pocion. Me një lule, me një lule në kokë. Me një lule në kokë. Po nuk është ndonjë vuajtje e madhe. Jo, kjo është një motiv që të bësh të dytin, Joni Dasheu, dhe të jetë ajo sa ajo fiksi ty. Nuk e ke në dorë këtë gjë. Po është bërë ajo tani një mistrece, unë e kam dekur që të voçkën edhe e kam takuar Kristal, po mendoja kur të rritet, si që thonë për fëmijët, që nëse i ngjan, babi do kaloj, jo, ajo, vazhdojnë në rikon një pejst, albë. Vazhdojnë të konfirmoj. No. Më shumë e kam problem, më shumë mendoj që ju duket të tjerve që unë e kam problem, se sa e kam unë problem këtë gjë për kundra. Jo, që problem të keshë me atë dashurë. Po se në fund të ditës sa burim është ta, se kuptoj këtë merakaj të madhin gjanë Albit, i imi me mua e ka bërta dhe ja, është ajo një mistrece në shpi tani. Kam qenë të futëm të histori jo, se ndoj njerë i salonin, ndoj një pajisi, ndoj karusel, Albi që bënë skenografi. Jo, ki parasysh të me thë një gjë që të gjitha mamat me fmi të vejgjil në shpi, gjëja parë që bëjnë kur duan të bëjnë një foto me fmien, pastrojnë dhe regulojnë situatën. Edhe na të rëmujem, kështu prap ke pasuar ti? Kur shoh telefonin nga periudha që ajo ka bërë 2 vjeçë këtej, në fakt që kur ka filluar 1 vjeçë gjysmë këtej, kam gjithmonë më pak foto të sajat në shtëpi. Se kur ishte bebe, i bëja pak më shpesh foto, edhe e di pse kam më pak foto. Është një katastrofë shtëpia. Nuk e gjej kështu. Është një katastrofë shtëpia. Muret janë të vizatuara, të pikturuara, gjërat janë gjithkohë të hedhura në tokë. Albi me sigurin të pjesën është po lërë o Joni tjetër muaj, ja, një skenograf që do shpinë kështu? Albi vjen vonë edhe nuk është se shë edhe përjeton. Unë nuk është se jam gjithë ditë në shtëpi, dhe me thëmë po jam pak më shumë horë se Albi, po nuk e kemi ndarë më ndjen të dy. Kanë dado, janë prindri tuaj, qëfar ndodhë me edhe tjenë? Janë gjyshe. Gjyshe, ta. Janë të dyja gjyshe, të cilat gjerë asnin ti falenderoj. Ga ekrani për ndimën e madhe. Që na kanë dhënë. Ti je një Jonit që i pyetë gjithkohë si është goca? Jo, nuk e ke këtë densitetin të merakut. Jo, edhe këtë e kam vendosur që në javët e para. Okej. Okay. Që mua më desh të shkoja në punë. Ishte një stres i jashtëzakonshëm të ikje në punë dhe të lije një bebe 2 javshe në shtëpi. Për goxha orë, se nuk ishte po, okay, njeriu duhet ta bëj këtë zgjedhje, duhet marrë disa vendime. Dhe unë lija disa instruksione, por mos ton shumë instruksione në shtëpi. Mami tim në atë kohë. Po është të vështirë se me qemi në javën e gradë. Dhe nëse do merja në telefon në çdo orë për të pyetur çfarë si qyshte e të tjerë, nuk do bëja dot asnjë gjë dhe mirë do ishte të mos dilja fare nga shtëpia dhe të merresha me gocën. I kisha vënë një rregull që nëse ka diçka që nuk shkon, jo gjërat vogla, do më merrni patjetër në telefon. Dhe unë gjithkohës prisja telefonin, okej, okay, merja pyesja, po jo që të dhe ato ti stresoja, edhe vetën time të stresoja. Një sëmundje e Kristal, ku ti ke qenë të merë kesh një moment shumë vështirë gjatë rritjes me Kristal? Kristali është gocë mençur. Kristali në 2 vjetë e gjysëm është sëmurur vetëm 2 herë. Po, në me thënë vetëm 2 herë me ca viroza të pa konsiderueshme. Një herë kemi qenë hera parë që shkuam me pushime dhe aty me të thënë të drejtën u stresova një çik se ishim në plazh, edhe ishim shumë larg Tiranës edhe nuk dija çfarë do të bëjë temperatura e parë kur ishte 9. Tona që zgjen një 9 muaj. Okej, fillova me telefonata, ato 3 ditë në plazh ishin një katastrofe vërtet në marrëdhënien mes meje dhe Albit. Sepse ai domethënë u acarua shumë që unë ria gjithkohës në telefon dhe pyesja po mos është kjo, po mos është ajo, po mundohesha të vendosja një diagnozë unë nga plazhi.
Po kaloi shumë kollaj, për te frikrave të mia dhe po kështu ka vazhduar deri tani. Ti doje të luanim, do të luajmë tani, do të çojmë të dy me shumë dashuri, shkojmë në një plan të madh. Ja, o, se unë nuk jam, do... nuk jam lojtare shumë e mirë. Jo, jo, po ti do tani edhe të themi çfarë do luajmë. Nuk do luajmë, thjesht do busjeshim. Hajde mo, hajde, më vjoni dashë u mua. Vetëm mos e bër të gatuaj se nuk marr vesh. Ti je këtu. Un jam këtu. Pa. Kemi sekonda, për 6 sekonda do të bëjmë pyetje njëri tjetrit dhe duhet të shtypim Çfarë lloj pyetjesh? Po tani i di. A janë të shkruar aty? Okej, okej. Mund të mos jenë të shkruar edhe shumë se dikisht bukur, por mund si ka që ti le të bëni. Nisun, të lexueshme. E nisun sekondat i kam gati. I kam atëherë 4 gjëra që ti mendon që të dallojnë nga prezantuesët e tjerë. 4 gjëra? Po, 4 nga 6. E kam emrin Jonida, mbi emri më është Shehu dhe kam bërë këtë rrugtim që kam bërë përpara. Ka një marrëveshje që do të bëjmë. Po do jesh e mirë? O mi strece, diplomatën mos ma bëj. Po, katër gjë është analizë që kërkon shumë kohë, domethënë kjo është. Vazhdon ta bëj, është Jonida Sheu. Është me kohë. Tani merr ti. Okej. Okay. Katër gjëra që vlerëson tek Jonida Sheu. Që është prezantuese, mami Kristal, nusja e Albit dhe që është Jonida. O, faleminderit, ha pashpa, u këpute. Hajde, katër herët ku ke thënë nuk dua të jem më në ekran. Katër herët kur kam thënë nuk dua të jem më në ekran, kur kam qenë shtatzan dhe më ka rënë tensioni, kur kam lindur gocën, tensioni live në pasdite? Në kemi qenë në regjistrim atë ditë, po edhe gjatë gjithë periudhës shtatzanisë un kam pasur mersisht shumë të vjella, deri në muaj, në fund të muajit të 7 dhe deri në fund të muajit të 8 kam qenë në ekran dhe ka qenë një torturë e vërtet. Një moment jam krenare që ja kam dalë. Edhe stafi është lëmerisur Jonit u jo, trëmbën. Jo, merrni masa gjithkohës, domethënë që nëse un nuk e përballoja dot më situatën në publicitet, domethënë të gjeja një zgjidhje. Në momentin të gjithë e kanë parë, domethënë të gjithë e kanë parë. Të gjithë e kanë parë, vazhdojmë Jonit Dasheu. Okej. Okay. Hajde. Katër fjalët që nuk do t'i dëgjosh në ekran, të thëna nga unë, të thëna nga të tjerët. Jam për mua, unë nuk dua vulgun, nuk dua. E kam unë, ti më bën mua pyetje, për gjithë mund. Okej. Vulgun, vulgun. Fjalorin e rrugës nuk e dua në ekran. Vazhdojmë. Katër fjalët isha unë. Tani jam unë për ty. Katër fjalët Jonida Sheu që i thua më shpesh partnerit tënd, Albit. Jepi. Kur do ishe në shtëpi, a do vonohesh? Nuk ka qumësht. Dhe ç'a do bëjmë këtë fundjavë? Me Albin jam takuar shpesh, e kam pasur skenografin e një kat më lart për disa koncerte që i kishim në plan dhe nuk u bën, po punë e madhe. Edhe Emir Joni ka qenë për botrorin. Iku me çaj thash. Iku me gocën, edhe Albi thash i the Joni do të shkosh në shtëpi. Po po do shkoj. Vajti një orë gjysmë ishte me mua dhe me çamik të tjerë. Emir te Joni, po vjen po zëmër jam. Nuk kam dyshime me të, është e rëndësishme që nuk është në shtëpi. Po zëmër po vi edhe kështu vajti ora 3-4 dhe erdhi. Nuk erdhi kur, por vazhdoi. Në një moment ai vjen gjithmonë. Ashtu do. Katër emojit që përdor më shpesh në SMS. Imojit, imojit, e kam unë, e kam unë, e kam unë. Nuk e kuptove ku. Dukesh si lojtare e mirë. Po, të thash, domethënë që ajo e majmunit, të gjitha emojit e majmunit dhe këto pastaj smiling me llapën jashtë dhe ndonjë kështu me sharje. Mirë. Okej. Okay. Harova që vazhdo, vazhdo. Katër gabimet e një dashjeu që nuk ja fal vetes. Jepi. Katër gabime që unë nuk ja fal vetes? A, nuk ka gabime, unë ja fal gjitha gabimet vetes. Oh. E blersoj. Duhet ishte një kështu kopër duart. Sa asnjëherë se shtypi në kohë. Vazdojmë tani më bën ti pyetje për gjigjen mund. More 7-10 pjesë. Po i keni ngjitur, i keni ngjitur. Jan ngjitur keq. Po. Hajt. Katër gënjeshtrat më të shpeshta që përdor. Wow, jam çiksi pa shef. Nuk mundem. Jam 5 minuta larg. Jam erdha edhe ndonjëherë gënjej kur them që të dua shumë. Gënjej. Ndonjëherë, shpresoj mos të jetë rastim. Katër person strece. Katër personazhe publik që vlerëson shumë, realisht shumë. Katër personazhe publik që vlerësoj shumë. Jo, mos do. Vlerësoj shumë. Po katër personazhe publik që vlerësoj shumë, ka shumë personazhe publik që vlerësoj, po katër janë domosdoshmërisht vajza dhe gra. Mi thuaj. Po Fatma, okay. Po Aulona, po Ilva Tare, po nuk e di, Eni Vasili, Rudina Magjistari, Anila, Bieta, janë shumë, të gjitha i vlerësoj. Nuk është e thjeshtë. Takoheni rini gjatë apo jepni atë busjeshjen? Po thuaj se nuk takohemi me asnjërin. Vazhdo më poshtë. Faleminderit. Katër. Tani përgjigju, katër personazhe publik që ke më pak simpati. Të gjitha ata personazhe publik që janë arrogant. Emra, Jonida Sheu. Nuk të them dot emra. Nuk më thua dot? Jo.
Tani, një gjë s'kuptova unë. Më duhet të mendohem për të thënë emra. Hajde, unë mora prapë pyetjen tënde, po ma bëjti mua, unë mora dy herë. Jonida do vetëm të pyes unë Jonidën. Hajde, ma bëj pyetjen tani. Harrova që këtu është. S'ka gjë, s'ka gjë. Është dy anshme situata. Katër gestet veprime që bën më shpesh kur jam. Po ja, jam kështu, prek fytyrën, ndonjëherë duar, këto gjithë këto çështjet e reagimit me shenja. Vazhdojmë. Jeti. Po. Ka fitus kjo loja në fund? Ka. Katër duratat më të bukura që ke marrë në dashë? Katër duratat më të bukura që kam marrë? Madje hap klapa nga Albi. Nga Albi një duratë kam marrë që është shumë e bukur, edhe që është dom të gjithë. Goca, po është një duratë e dyanshme që dhe Albi e ka marrë nga unë, që është vajza. Pastaj duratat e tjera janë gjithmonë të bukura dhe të mirë pritura. Ashtu ë? Patjetër. Janë më pak se katër, kam përshtypjen po t'ju bëj bilancin. Albi, ti mendjen. Katër gjërat që mban më shpesh në portofol. Po, kartat, kondom, lekët, edhe këto bankaret, kartat bankare. Okej. Bravo, je djali kujdesshëm. Faleminderit shumë Jonida Sheu, faleminderit shumë Jonida, e vlerësoj 4 herë Jonida kur ke qarë më shumë. Kur kam qarë më shumë 4 herë? Kur kam qarë unë? Kam qarë sigurisht shumë kur kam qarë. Kur kam humbur timat dhe pas kësaj, asnjë herë tjetër nuk është aq e rëndësishme sa ajo herë. Duket shumë ironike dhe e frikshme, po nuk e di pse, ne që jemi në ekran, ka ndodhur shumë, na ka bashkuar kjo fatkeqësi, kam shumë bashkë kolege prezantuese, na ka humbur imat dhe na jemi... Kam përshtypje që po t'i futemi kësaj analizës, jetëgjatësisë edhe... Jo, thjesht më vjen kështu që gjithmonë më vjen tëftuar që se kanë ashtu si unë babin. Në Shqipëri, dhe me thënë, burrat janë shumë më të rrezikuar nga shumë gjëra, dhe gratë kanë një jetëgjatësi pak më të madhe me sa mendoj unë. Ja, e fundit, 4 gjërat më seksi të Jonida Sheut. Do t'i them unë 4 gjërat e mija më seksi? Ti do t'i thuash? Unë i kam seksi të gjitha. Unë kam seksi busqeshjen, të qarën, kur bëj punë të shpis jam shumë seksi. Ti si Jennifer Lopez, a e në tërë mama. Dhe me thënë unë, kur bëj pazarin jam shumë seksi. Dhe unë jam shumë seksi kur bëj seks. Ja, donit Jonida Sheun. Hajde, hajde Jonida Sheu, donit Jonida Sheu. Ti marim këto? Ti marësh, sepse e dua dëshmi sa mi që nuk është me regjistrim, do më kështë thënë atë, jam seksi kur bëj seks, ma është duke rëman. Po seriozit, po gjithë njerëzit kur bëj seks janë seksi. Hajde, hajde, hajde. Ishte ironike. Ishte ironike, faleminderit, vjen shefi ju. Kemi pun bashkë. Kemi pun bashkë. Një femi bashkë. Do të zëm pak sytë shpet e shpet. Okej, qa provash do. Vetëm më thuaj qëfar duhet të bëj, a? Jo, të tapë mikrofoni, sepse me sa duket e ke mbyllur, ku e ke? Okej, është okej, më konfirmoni? Mirë, do të provojmë, Jonida, gjitha 4 gjërat ka bërë kjo shefim, se është i mirë. I thash e njo dhe tha okej, po e lëshoj dorën. Kesh pëtu, nuk është se... Do të degustosh dhe në thuash qëfar po provon. Thjesht hapë gojën dhe unë të vendosë lugën. E mbyllim gojën, të bëftë mirë. Majonez. Me? Me? Me ara. Seriozisht, majonez me ara? Jo, me ton. Me? Me ton. Majonez me ton, 1-0 pak rok, 1-0 për Jonida Sheu. Majoneza nuk më pëlqenë. Si? Kishte më dukë si kur ishin... Po ara. Ishin të bluar a hollë, se diçka kërciti. Shkojmë të këtë dyta, e hapim Jonida? Ja, një sekundë. Ja, të ndimoj edhe unë. Mos më pëshen shijet. Ja, se ndimoj. Hajde, hajde. Nëse do ujnë të epë e këtë dora, Joni, për shplarje. Ta një ti me i marrin të gjitha, nuk do masakoj Joni dashe e unë. Tu, tu. Je, nuk e dy. Hape, tak, tak. Vyle. Hapa. Jo, vla, sa. Ka bërë të rjetë në televizion. Si jo? Jo, me. Jo. Qa ishte këtë? Jo. Provo, e hë. Provo, e kaloje. Do prap? Ma e për një. Kapi që ka të përgjë. Të brendo. Kur themu në Jonida që ti duhet t'jesh këshu gjithë kohës në ekran. Që si bjen të unë të do gjithë publiku. Domate. Me? Domate e tharë. Aha, bravo. Këdi unë me një gjë të ëmbël, një spajsi... Fare, asgjë. Pa më. Domate e tharë. Pa thema? Je, pithuaj. Kuje. Domate. Me ketchup. E, shumë e vështirë. 1-0 jemi akoma, të bëftë një Jonida Sheu. Ape, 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 pa frikë fare. Këtë e ka përvu dirë, mani. Po, kjo më përqen dhe mua shumë. O, Britney, se më në qashtë të më. Aaaaah! A, më së gjeshtë se... Ja, se në kohet! Nuk ha unë mirë! Jo, tha për guzhin nuk di, pak të në qioj. Tu ka fara kia, një?
Bravo, bravo, merrte me gjithë super aplauz për farat. Kjo ishte herë goditje. Ka fara kia, po këto tjera që ishin. Po mirë, kape farat, po kap këtë pjesën më të madhe? Jo, është shumë me miksuar mirë. Sa për bërë? Edhe i ka shumë të përzjera. Kjo duhet këtë një këtë 3-4 për bërës. Kape? Është një tjera të ka dhe 2 tjera. Prit se prit. Pungu! E gjeti? Êshtë avokado dhe vajullir. Seriozisht? Avokado kjo? Unë mendoj që... Unë ha për dit avokado. Të lutë më bëj një super aplaus për Jonin e fundit. Te dy produkte ka mërna, s'ka e kam bëtë thjesht. Besoj që ke nevoj të shplash pak. Ja. Besoj e fundit dhe një super aplaus e ka lën Brentoni për ca përbërje që... Nuk i shkon me dërmënd, e hap Jonin. E hap, lëre, lëre! Nuk e kevi qëtë? Tartufin, po, hape, me, nuk e di, po, shio e. Bëni gati. Tartuf. Tartuf, me? Salës tartufi. Me? Po ku të lë tartufi të dalor të qka tjetër? Ka të drejtu, ka shumë të drejtu. Êshtë kash mbi zotru, sa, nuk e di, dhe tjetë. Shumë të drejtu. Super aplaus për Jonin Dashon! Jo, shumë, shumë. Një pjesë më të madhe do një shumë. Me qa ishte tartufi? Me armë s'ka. E kishe për unë e? Jonin, ti vjen këtu? Tartufin me armë oskat jo, po edhe nëse s'do kishe armë oskat nuk do t'a ndjeja, do me thënë, por mua ko t'ja hargjuar. Jo për t'i bërë qefin, se këshu do mendoj njerëzit, është një nga tëftuarat që nga ka supuzuar. Me farat s'pa mërë dhe me gjithë dhe i kafe, do kishe thënë e gjithë tjetër. Seriozisht? Bravo. Falem deri.